Më me dalë që në kom pas kohë që sen, jo thjesht na pëlqen e kështu, po lidhje është diçka tjetër. S'po di qysh e shohin këta tjeta, më për shembull, me bo qatë sen e kështu, bëhet një lidhje, o vlla. Apo den? Për mu është lidhje. Për mu. Për mu tani qato sene janë lidhje që i bën. Unë që ato sane, Ata se di, i bie friends with benefits e kanë konsideru veten. Përderisa kanë thënë jemi single, ndërkohë që puthemi, përqafohemi, në këtë rast- edhe lidhemi intim. Jo, friends, nuk kanë thonë që jena, kur. Ata s'kanë thënë, ama gjeste që Për ti a mune po çudit na Bashkë qysh me dojë që nuk statusin. është të e një vetën shfrytëzume. Se ta reva po thotë që ka shfrytzuar ato. Qa shfrytëzoj ato. Përdori fjalën Që e puthi paka. Tani se kam bërë me dëshirë. Qa What the vit, hell? i? Alo. qa i tha? Ti në këtë rast je shfrytëzumja. Faktikisht pak a shumë, pi prajmi djetë, shusill prajmi, Qyre, kur të nalesh edhe me menu, limi prit ditës parë që ka fillu diçka me Dolqen, ka pas muhabete, me femra tjera, unë jam qështu në kur dalë, kam i thirrë në partin, që... Do më thonë, krejt e kena di që kushdo që hen me limin, ka me përfundu qështu, edhe për shtas nuk u surprizu. Ai si ka Edhe Dolce ka thënë që Fik. pa që të të Londër, lavanderi, që ja bane pytjen, që E, tha jo, Beni, ja kemi qenë ne dëshmitarë që Dolce ka thënë unë jam pro dhe atyre gjërave që po zgjasi 5 minuta, një javë, një muaj, s'më intereson, Yes. mjafton të jetë e bukur. A e ka thanë edhe para Po e meja, ka thënë. E ka thënë, nuk e di a ke qenë eksakti, po para disa edhe Prime më duket e ka thënë. unë e s'pe di sakt, para meje. Arditi, pa na thot lije. Diçka na ka një zemra për ditën që kam këtu. Na ka një zemra. Se kum pas kur farë, Jo, që aty për që ato të dera i thash. kjo- Dhe të kthev nëse e ki. u pajtu me realitetin se di tjetër. Të dyja verzionet, edhe kështu edhe ashtu. Se di pse duhet nxirret një njeri shfrytëzues në këtë mes. E kur e ka thënë Dolce ato? Dolce në situatën kur ishte me Edin ka thënë kaq sa ishte, ishte e bukur, s'ka pse, Edin tha me mbajt llogari e përgjegjësi e gjëra. Masë Dhe ne me thënë, Dolce ishte më ka punë thonë qejf. 2-3 herë mu që Biles pak do mbaroj shpejt, do mbaroj shpejt. a, Okej. Sa shpejt? Okej. Më mbaroj shpejt. Halal i koft për guximin që e ka si femër. Besam. Shumë mirë. Po, mirë, nuk janë inë për opinion, nuk janë inë për publik, sidomos për publikun tonë. Mu veç pse më dul klipi të më kap, du mu qmen ti me Klodin. O zemra, edhe une isha, Po dhe... unë isha sikur më i keqi Klodi aty. knejti anej, unë e tu u qky. Po jo, unë e pat keq ta kam bë, vetëm të ftu me këqy, mos me. Ti më gëti të ka nga jam Bugatti. Po. Tash më drejtë Lundra, s'di. Ti. Unë e thash, më ka fillu konga e Bugattit. Kjo nuk e di ku kun tani ti e ke marrë që me dorë pra pas jush me këcy. Me këqy, më pat keq, më Edhe bra. Klodi i Edhe thonë. ty të kam marrë. Po na ke marrë gjithëve, ama që aty u kun bash pjesa e Bugattit se e di që më kujtohet. Kur më ka ngre, po. Po. Ama jo, unë Për jo, asnjë lloj arsye të keqe, ha. I know. You mos know s'ke that, nevojë po duhet me ditë edhe njerëzit. Po du me thonë, unë vish për qa gjes, po nuk po mi këtë pej kryes, le mu dol që po thonë, du me përgëzu për gëzimin që e kam, i po ato në ato sane të të na. Të populli jonë, shambull, që mundët mu paragjyku, do me thonë, femën e fort që nuk janë inë. Klodi. Londri. Do që jeton për vete. Si bëhet, si bëhet vonë për kërkan. Thonë, e përgëzoj për Ta kallzoj Arditi edhe me laçe me kon ta gjejnë një pikë. Por ashtu do isha sjellë edhe unë me ma pa bë Dolce mu. Hecu luc këtu, del. Ka? Ha? Po të po qorra. Kaka. Gabi, kujdes mikrofonin. Prit edhe me duket kisha kohë e mirë, këtu ko ka shëmir. Shumë pak. O i shkurt është lëndë dhe tesha bimni, ju lutna. More djalo! Jo do të isha. Ej, more mos e qome se kam i namit. Alo, O lab, lab. mos nga se e din që ki hallin. O, ti jep atë. Direkt për tokë. Ej, mëre! Veç një, veç një. O, luta! O një. Hej, Arditi u qartë Aruni. Ma mos u zajë pat, po mos se nuk e ka hallin, o ti djalë. Hajde. Hej. Qëta shë që kim duksen, shtrijet për toke. Gati si klevjo, gati si klevjo mu dukte. Po, a? Po. Jo, sot është e buxhetit, e shtunë po, nesër e kapitenit nëse zgjidhet, po në nëse bohet. Nëse s'bohet me vota publike. A, sot e buxhetit a nesër? Sot. Sot e buxhetit. A, sot e okej. Për kapitenin nuk kena. Ja. Nesër bajnë. Tonën. Deri të hanën është Po, zakonisht nesër e kena po. Nesër bajnë sfidë. Po, për kapiten, për preferum, për buxhet. Sot e kena për buxhet. Beni, Beni, Beni. Beni, a një është rrezikume, mas i Limit ta ka djeg biletën e fatit, nëse nesër, mas nesër del nominim, edhe është nominimi pak ma Se më ndje tens. rrezikume. Që atë moment që dalit dhe nëse kisha pas biletën e këty. Ma e, Tona që nuk kisha këty. Nalu more! a, Po me tona që nuk kisha këty. Oj, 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 oj. Kjo vetëm ta je rrezikume me dalë E prej keni, shtëpisë. e keni marrë që të sen, as tonë kena ku me shku, tonë me na presin, Që ata, shumë gjana e të kanë mira, marrë gjana të tragjike çka- Po po folin loj kështu. Seriozisht kohën e fundit, s'është që prej se shku tonë diqysh veç e konë Klodi, Eli, Eli, Klodi, jo na i sen vet, a din diçka na i Londër situatë. si shumica, sikur ti shembull, sikur shumica. Që Sikur se unë? cili e ka dikon energjia, apo kupton? Po. Jo, jo, unë sikur unë s'më nësh me thonë, se unë Shembull, loj as me ti nuk i loj vet, po menoj. Qysh s'kam loj vet? Loj vet, që po thu ti gjithë me dikon, ose çka the. Jo, Nuk je jo. tu kriju diçka Po vet. do me thonë, po dhe ti, ti personalisht s'është që ki bo naj sen kohën e fundit, ma shumë je kohën e involvume dhe ki dash me hi në mes si me zër, Eli, Jo, Klodi, ai përkundrazi më kanë Benita, shtin mes. Më ja, kanë ja, edhe shtin. vetën e kish ti shpesh herë në No, mes. valla i zemra, për derisa, Yes. ngomni. Bile ka pas rast se s'ki pas bëj kur gjë heq edhe veç Jo, je. zemër, për derisa dalin klipet, Jo, E di pse. Vet, vet nuk është. jo, Edhe se në ka lojë, kupton një sen. edhe në lojë. Askush nuk ka vetëm. Që gjithkush ka njerëzit e që e votojnë. E ka Jo, po jo, s'janë shprehje, cili e mora, kena gjë, se publikun cillisht e kena, tonë, nëse heq heq një Ka fanpage influencën e vogël, vet, apo e di? ajo s'janë shprehje. normal, unë e Kështu që duhet me luftu për influencën ta- për ata që kanë votu. Po di ç'është. Jo, thjesht që për çfarë ta bona që pyetja, ani është për shembull e rrezikuar që ishe dalë ti nëse ishe punë me nominim pak ma Ata më të kallzu drejt, ku ke hi, tash ku do shumë ma mirë. Për atë punë që më duhet mu Qa do Po, që prapë se bëhet, prapë. bëhet, për rrezikim. se për më kthy kena krejt më kthy. Fotografia, fotografia ku ka hi. Jo, Londër. Po jo. Ishte po. Derisa na ardhë në lojë, Ardit ta ban. Ardit ku qove sot, a u qove i gëzu shumë? Veç jam për më po. Po. Veç jam për mallu me që ato kanë të elitës 5 ma thej. U ktheva mas, si nuk di Allah, qa ka me nga i bo. lësha qirit në ka kallë. Edhe i lirit po elita 5, ato kanë të leti, unë me ato jam rritë. Edhe hina ku sihet. A i hinë e fell? Hina shumë. po ai ti gjithë persona që don me i shpërla hesapet me. Oho, Oho, veç pritni. Qështu do të studiot ja? Unë kam shumë lidhshmëri veç me publik. Jo kon salla full, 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 pa qetë kon. Edhe kur kom hina unë me ato të mijat, këtë salla në kon. Me edhe veç mri, s'm kanë lënë as me fol, bëne Jo, sa dhe s'pa se mikrofonin. duhet me- Jo, jo, mikrofonin më s'ka ta ko me marrë. Po se duhet me qenë Veç e di që ja kom bo ajo një dhe sa s'di kutru veç pak, edhe me Leonorën pak u pash, edhe veç kur më ka ardhë një dorë pi masit, ec, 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 a në ndërkohë unë tu marrë me e qenë, Ata ta edhe qelin, a? ata s'dinin. Ta qele se s'po moj, edhe kom dalë pak për para, kur, veç kur e kom një, se a be, pun minutash, veç kur e kom një, ktheu, ti, kthe, shpi, kjo s'ka ndonë Big Brother, edhe veç kur ka ardhë një dorë mas. A të kam thonë se që ki Big Brother? Edhe veç e di që kam, me kamer... shtyte? Nuk e di. Veç me kamermanin e pash vetin të dera. A të kam thonë që që Big Brother është? A është larg studio prej Ja. Jo. E, nuk mujta as me thonë, jo, jo, unë menova, ngon, ngon. Atëherë u konë ndryshe. Të leshin njëre me folë në atë kohë. Atëherë, kur dilshin tjerë, të leshin pse nuk je tregu, jo, pse s'e kallzu, arsyen. Po në fund u çelka ajo. Këtu hiç, as më nuk mujta me përshëndet. Jonida mikrofon, veç ma dha, ja dhash, edhe tu marrë me e çel ato. S'mujta, çele, në ndërkohë, unë me Leonorën tu kontaktu kështu aj. Veç kur merr një dorë. Leonora? Shumë bukur, shumë bukur. Edhe njona edhe tjetra. Valdrini vetë. Bukrat, bukrat. Kujdes mikrofonin. Jo, dhe thosh nga jashtë mrena. Mrena, çfarë jashtë? Informacion nga mrena. Informacion nga mrena. No. Ah. Po Labinot, ama kem shef një... Kjo është? Labinot. Really? A, ludo, S'dodhe. Val, ftoft. Ke kam të hapën e jam ulën aty ti ja fut port. O, pa hiri. Pa hiri. Astagfirullah. Po jashtë marrë burë, s'ka dert jashtë. Lidhje, jam aty. Si të hangër bukë. Po dhe, nejse, prapë se prapë të kanë edukatën tani si njeri. Më fal. Ai Edi ata 100 herë labi e mu mu gjurte. Jo, mu që shtë s'ma ka bërë. Okej, më fal.